Ndryshe nga pjesa e parë e vitit ku numri i aksidenteve është në rënje shtimi i lëvizjeve në kulmin e sezonit turistik, ka shtuar edhe rastet e përplasjes së automjeteve. E hëna kur fillon puna pas fundjavës është edhe dita që ka pasur më shumë aksidente në rrugë. Instat bëri të ditur se në muajin korrik 2023 numërohen 125 aksidente rrugore nga 105 të ndodhura në muajin korrik 2022. Numri i aksidenteve rrugore është rritur me 19.0%. Në korrik në 2023, numri aksidenteve të vrarë dhe të plagosur rezulton 165 persona nga 150 në muajin korrik të vitit të shkuar. Aksidentet rrugore në 92% të rasteve kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është shkruar nga grupi mosha 25 deri 34 vjeç, duke zënë 23.2% të numrit të aksidenteve. Aksidentet në këto grup mosh janë rritur me 3.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në muajin korrik 2023, numri më i lartë i aksidenteve rrugore ka ndodhur ditën e hënë me 20%, ndërsa numri më i ulët i aksidenteve ka ndodhur ditën e martë me 11.2%. Në muajin korrik të këtij viti, 25.6% e aksidenteve rrugore ka ndodhur gjatë harkut kohor të orës 19 deri në orën 24. Në 7 mujorën e vitit 2023 numërohen 653 aksidente rrugore nga 686 aksidente të ndodhura në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numri i aksidenteve rrugore është ulur me 4.8%, ndërkaq numri i të aksidentuarve është 887 persona nga 971 persona të aksidentuar në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Aksidentet rrugore në 13.8% të rasteve kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së këmbësorit. Numri i aksidenteve sipas sjelljes së këmbësorit për 7 mujorën është rritur me 4.7%.